pse rekomandon një person me me meditu për shembull, atë çka çka janë benefitet e saj? Ë uh, para se më u përgjigj të kësaj pyetje, du pak diçka me ë uh, njerëzit meditojnë të gjithë. Mm. Okej. Okay. të gjithë meditojnë. Mm -hmm. Mirë po, thjesht, nuk din se janë duke meditu. Uh, po besaj që se cili uh, e ka dëgju apo e ka thonë në gjatë jetës së vet që më kapi një klop e mirë, një gjumë i bukur, një një gjumë i amël, një një klapë mirë kur ose pas bukës ose pas një lodhje që kanë bën një aktivitet e, ose në ato fillimet e para gjumit dhe nëse diçka i shqetëson, thotë oh be, ma prishë atë gjumin e amël, kjo është meditimi. Nasi njerëz lindim meditus, beba meditan, Mm uh -huh. uh, po besoj që njerëzit që kanë fëmijë apo kanë pa po fëmijë e shohin se si foshnjet në këtë rast marrin frymarrje nëpërmjet barkut. Mhm. Uh mm -huh. uh -huh. Dhe kur frymarrja ndodh nëpërmjet barkut ka një relaksim në Sistem, emocionet okay, okay, okay. tona, stresin ton dhe qetësohemi. Pra të gjithë meditojmë, po nuk kuptojmë që meditojmë, edhe unë kam kuptu që gjatë ton jetës kam meditu dhe kam po dhe këto adhe të njerëzit ku disa dhe thonë, unë vetëm në 20 minuta gjumë, unë punoj 8 orë, atëher unë ja e për shpjegimin, atëher ke meditu sepse gjatë meditimit ke marë energjit Mm -hmm. është mledhje energjisë gjatë frimarjes, ne kur bojmë praktikat frimarjes, ne mledhjim energji. Mm -hmm. Dhe e, pse duhet me meditu, është shumë e rëndësishme me meditu, e, në mënyrë që mendjen ta kemi të qetë, sepse kur mendja është e qetë, trupi është i qetë. Mm -hmm. Kur jemi të qetë, e, vendimet i marë i me letësi, e... Mm hmm. Mendojmë para se të flasim Oh. Uh, jo uh, për me i thonë asaj që frika se mos po gaboj mirë, po jemi ma qartë si qka duam, uh, orientojmi drejt zhidhjes dhe nuk e përmendim fare problemin, do me thonë e pranojmë sfidën apo problemin ashtu si qashtë, po orientojmi drejt zhidhjes kur jemi me ndje qetë. Hmm. Okay. Po, me pas një qetësi që, që, që me mujtë me, me Po. Hmm.